cara, se connaît. Beau à rouge, beau à. Je crois pas, moi. Et là, je pense pas du tout, t'es qui de ça, mec, moi, c'est pas un prochain couche. À moi, t'es ma babel? Moi, t'as. À toi, t'es ma maman? Pis ça, je suis beau. Pis ma rane bouille, elle peut vite, non? Ouais, pour. Moi, une chèque, ta vie, il y a d'une à ta pète, je compte te babal, lui, qui a. Ta babal est vête. Quoique l'autre, quoique beau fille, ma babel. Quoique t'es, t'as calvé, babes? Une chose. Sauré, pâte? Josh. Sai, moi, t'es? Josh. Ta profesora të ju i në trajnu krejt 6 orë për hi, 6 për majna me orara, ku rëbon, ta me shku me orara më ndrëshu dy njën e krejt me gjithë shkolla e krejt u lukat babës qëtu hajtë të bilo dhe qëtë liber se që 2 saat të lezu mirë që edhe ma thimë në të një bluza ma vit vijat e kuqe pa më dollak të po ka i vetë janë qef pasha babën ty jo bra, së është ashtu ha? Së është ashtu tha që i majtë e 6 orë po A me si një ikë, në orë tretë ju ja 5-6 shoqe që pimani vetën si matë buka si pjo shumë, po është të përpjetë? Jo, pra si me në asë. Hmm? Me dojnë mu lasë drune për qytetë me ta bodi janë tjerë, zati. Jo, pra si më qasë jo një marë, nuk jo më si ti që e martu i rëj. Kush martu i rëj? Ti. Me kom? Ti një ma babë, kur e një martu ti me mame. Unë me mame në tona? Po. Shko, kjo pyti e kështu tjerës? Qëtë mi e pa dukat shka vetë? A kinesa në nkryti? Ha? A ma nesa në mam, pjaja? Ha? Qëfar pyjtje kjo? Po ku i martu unë me mamën tome, ti i ki pas 6 vjeqe! E thmi e 6 vjeqe, manin mam, qështë ti s'pi manin mam? Ehe... Une, do me thonë ju në pas këtë bu më parë se më martu, a? Po pra, t'kena bo ty, e kena hektetin, ma vonë, mas 6 vjeqe e na martu unë me mamën tome, ta shkismet kena mu feju, mas ja 2 muje, kismet pizotit! Kena mu do, edhe unë dhe një selamet pisej, shklap!